Tashi të nxe, po jo me, jo se ke shumë vend, shumë fare. Koka për kokën lartë ke vend, nuk është se është keq. Ke këta armrestin normalisht tu, edhe këto cup holders atë mes. Ka dhe këto vend, nuk ka klimë individuale, ka dy zona para, po mrapa s'ka të vetën. Ta shohim edhe bagazhin me qena këtu. Edhe bagazhi ka hapësirë sa të dush. Tani ta marrim edhe i xhiro. Qenë. Shumë e shpejt, për makinë për ditëshmërie, GTI-a për herë ka qenë mreti i kësaj pune, sa do ka pas se këto versione hatchback sportive ka pas, edhe Peugeot-ja të vetë atëherë në ultje. Option for you.